Fshati Piqeras mbetet një destinacioni i preferuar turistik, por rruga që të çon në këtë fshat është kthyer në një shqetësim që ndoshta do të çojë në braktisjen e tij nëse nuk merren masa. Rruga nacionale Sarand-Vlorë, në të paktën 4 segmente të saj në hyrje dhe daljet nga fshati Piqeras, është shkatruar. Përveç se për turistët, kjo situatë është problematike edhe për banorët e zonës. Banesat e ndërtuara në anë të rrugës rrezikojnë shembjen dhe shenjat kanë nisur. Që më tjelë një burin, u tha që të virësh një murë në shtetës këtu në vete, se këj vënd ka dhe ujre. I lutem, qeveris, që të vëridor, në ratë të parë, për kalimtarët njërë, për gjadin, dhe pasaj dhe për shpintime, se gjuna, urdo, me zi e bëra. Të më besoni, për kokë të djarit të vetëm, shpirti ime di. Të besh në majtë të marit, të mbresh lullen, cfak milo, cfak i themine, e të mbash familjarët. E të mbat shpin, edhe shtëpia të më bëhet kështu, nuk e imagjinoja kot. Ndërkaq, kryetari i komunës së Lukovës, Vladimir Kumi, situatën e krijuar tek rruga nacionale në hyrje dhe dalje të fshatit Piqeras, ia faturon firmës së ndërtimit, thotë edhe se drejtoria rajonale e rrugëve në Gjirokastër është në dieni për situatën, por deri tani nuk kanë ndërmarrë asnjë hap për ta rregulluar atë. Ne është në që në atë kohë, pa marësi se kjo nuk ka qenë në dorën tonë, që ati do në studim në të mirë fil, ndofta duhet pilotuar ajo zonë, sepse ajo rëshket dhe vazhdon të rëshka, si që janë zonët lëbëra. Ka ko reshje të shumëta që në mënyrë papritur e rëshkasin terenin ati dhe mund të ndodhëm i para aksidenteve. Ne nuk kemi kapacitete, por nuk kemi as të drejta për të vepruar. Diktë që drejtoria e rrugëve, pavarësisht çfarë ka ndodhur, duhet të bëjë një verifikim të faktit dhe ta rregullojë rrugën. Apeli është i qartë si nga banorët edhe nga drejtuesit lokal, ndërhyrja duhet të jetë e menjëhershme.